Po, ku je, bre, Gjecani? Pa mojte, bre, po. Qysh je? A je mirë? Shumë. Rahat? Po kaloj. Pushove? Mirë, mirë, ti a pushova. I, vallaj, qysh ja, be, çka të fol, deve se s'm ke ratu shumë, po. Gjumi s'm ka zonë, valla, me, de sa ta iki gale, thash, me mos të rje menja kesh diçka. Jo, bre, po. Shumë punë ke kry, valla, po. Ti po. ç'të re, a? Që to? Mashallah, mire pas ke. Na obligime kem me një mu njëni tjetrin. Kështu na kam së kumbi, feja, Valla, po. Po, valla. S'muj më të haru, po. obligime kem. Pasha zotin, po. Kam me të vet diçka ma... Fal, fal njerëz. Sa të kam borxh për këtë mirë që ma ke borxh. Veç që s'ma love familjen rrë. Që përpare këto se ku po. Mjafton, m'ju lutë Zotit, më miruj djemt, më miruj familjen, qa për mu sa. Rrallë ka kështu. Po, e nes. Valla, po. Gati. I me pim kaj kafe, edhe të qëna tek i rret atje. Po, që tha dashta do me mos të e kanë drejq. Po është zotin. Mos e kanë drejq që Jo, a di çka? Po shkojna direkt, pina kafe dikon, shnosh, mase jemi njoftu shte, i vjen rreni, Ma- ti ke marrë tonë, unë kam marrë se të kem traditë më Merre kemi se musafirit ti. të tjera me këshu pa i kafe, o bu. Ja, nisoj, pima ti kafe dhe shkim te keri. Hajde. Hajde, hiç mos u mërzit.